Profesor, si një ish drejtues i Tiranës, tashmë në një post zyrtar, cilat mendoni ju se janë mundësit konkrete për të shmangur rastet siç ndodhi me Tiranën në Shkodër? Pra, cilat do të jenë masat konkrete që mund të merren në këtë drejtim, qoftë nga ana e klubeve, qoftë nga ana e policisë, qoftë nga ana e shtetit? Është fatkeqësi që për herë të parë ndodh një përplasje masive kaq e madhe midis dy skuadrave që kanë bërë histori në vendin tonë, referuar cilësisë futbollit shqiptar, klubit futbollit Tirana dhe klubit futbollit Vllaznisë. Kjo është për të ardhur natyrisht keq dhe në këtë drejtim nuk ka qenë ndonjëherë në natyrën e sportit tonë. Përkundrazi, gjithmonë ka spikatur fair play, miqësia, humanizmi, zbatimi të gjithë kriterëve që secili e kishte në zemër të atyre olimpik. Në këtë drejtim them që është mbledhur dhe komisioni, i cili dori me disa konkluzione, të cilët janë në website-in e ministrisë, i keni në dispozicion, dhe ka shumë rëndësi pasi të dalë konkluzioni përkatës nga ministria, ngelet që ato të zbatohen në mënyrë më rigoroze. Është e domosdoshme që ligji gjithmonë duhet të jetë prioritar dhe të gjithë duhet të mësohemi me ligjin në mënyrë që të respektojmë punën e cilë do qoftë. Dhe e fundit, a mendoni se zbrazja e stadiumit, boshatisja e stadiumeve është zgjidhje apo është një zgjidhje intermediate? Natyrisht, zbrazja e stadiumeve është një humbje e gjithanshme, sepse sporti është bërë për ta shijuar, pikrisht ta shijojnë njerëzit, prandaj krijohen gjithë ato mjedise me kapacitete shumë të mëdha. Na vjen keq të gjithëve, por nuk është edhe drejt po ta vendosim veten në pozitën e atyre që kanë mësuar goxha dëmtime fizike. Pra, është një humbje për të gjithë dhe është diçka që po të gjithë duhet punojmë për ta sistemuar një herë për gjithmonë këtë shfaqje që s'ka të bëjë asgjë të përbashkët me popullin tonë. Okej, faleminderit. Këto dy të fundit ishin